Votuesit në Kolumbi kanë refuzuar marrëveshjen historike për paqe me rebelët e Farkut. Rezultatet e referendumit tregojnë se 50.24% e qytetarëve kanë votuar kundër. Marrëveshja është nënshkruar javën e kaluar nga presidenti Juan Manuel Santos dhe lideri Farkut Timoleon Jimenez, pas gati 4 vjetësh negociata. Por për të hyrë në fuqi është dashur të ratifikohet nga kolumbianët. Duke ju adresuar kombit, presidenti Santos tha se pranon rezultatin, por se do të vazhdoj të punoj për arritjen e paqes. O me rendire. Nuk do të dorëzohem, do të vazhdoj përpjekjet për paqe deri në momentin e fundit të mandatit tim, sepse kjo është mënyra e duhur për të ardhmen e fëmijëve tan. Edhe lideri Farkut i njohur si Timochenko tha se grupi mbetet i angazhuar për t'i dhënë fund luftës. Rreth 220.000 njerëz, shumica prej tyre civil, janë vrarë, që nga koha kur rebelët e frymzuar nga marksizmi nisën luftën e tyre të armatosur në Kolumbi në vitin 1964.